Afrem proksi katan antar, fshati hamidi komuna e obilicit, për shëndetje. Jem katan antar familjes, me rendim socialit, kështu ku që shpishem të jem. Mua është jem, që të dhëm, që ato mi lathë mirë, mi shpallat që atë shupën që atë fëtatë për është për të mirë. Që bej se kam së mu dhe tash, në grep. Hadë, jo. Jo, jo. Mashallah. A je të punu me sëmi? Jo, ja, privat për e të zalli që të dhe pëmë të urtë krishnin për të behe. Moshin? A për gjanë punë? Po, herë po, ma shumë ju. Ta është kjo për pandemija ka lua. Që sa po jetë në shtu? Që tri jetë qësë. Ku për jetë për para? Në jetë për para, me babën, me vazhin. Ta është tri jetë qësë e minatë. Në që të dëmë? A është e ju atë jetë që? Jo, kja për kostesht në herë që është që të fanë. E ku në është? Është e vlasni një dhe. Ju ka ratu një? Pa. A me ndimë sociale? Pa. Me qatë ndimë jetë? Me qatë ndimë sociale. Qatë ndimë sociale që është që dalë të zaldi që të bunë i kapë. Emri ju i zoi? Liridon atë. Liridon, në thuj dy fjallë. Sa për ki të shtirë, në që të bëllë një rejtë. Shtirë, vaj shumë, që me bëllë. Shtirë, më që të valdimit fëtartë. Mi lojën të ato jashtë, të mi ato, posë muën. Cëli është apeli ujë për ata që shumë në këtë bidra? Dhe apeli ujë është një shpijë. Sërë që tërë. A ma një mëtë kemë bu? Allahi, jo. E qështë ka shkru zëtë? Qështë ka shkru zëtë? Djale qikë? Po. Në këmë rëmë të një shpi. Mirë. Në shpi. Rime e dëndë. Për hajë. Shala e këzënë e për hajë. Edhe kjo familje po bohat me shtëpi të rritë. Sot 5. Do të vazhdojmë ditëve të radhës e ju vizohet të kur mësjubë. Shihemi në gëzimin e familjes tjetë.